Gjemati ndëruar, Zoti i madhë, kryusi i gjithësis, a i cili neve nga ka kryu në formën më të mirë, nga ka lanë të lirë. Nuk nga ka imponu asë gjanë në jetën e kësa i dënjaje. Nga i ka dhonë vullnetin, nga i ka dhonë dëshiren, nga i ka dhonë mundësin, nga i ka dhonë mendjen, që na me kretë këto elemente të jemi ropë të Zotit dhe adhrues të Zotit me dëshiren tonë dhe me vullnetin tonë. Nga ka lanë të lirë në pazallëqe tona, nga ka lanë të lirë në hesape tona, nga ka lanë të lirë në kalkulime tona. Me gjithë se Allahu neve nga ka thonë, jeni ropë të Zotit, keni frikë Zotin e madhë, keni dro Zotin e madhë, jeni të drejt në hesapet e juve, jeni të drejt dhe jeni precis në pazëllëqet e juve, se një dit kjo dunja do të ketë epizodin e fundit me kret epizodet tjera. Një dit kjo dunja do të përfundon, një dit hesapet tona do të përfundojnë, një dit pazëllëqet tona do të përfundojnë, një dit obligimet kërshje Rabbul Aleminit do të marin fund, dhe kret jeta jonë dhe kret kjo dunja do t'i kthehet një momenti shumë të rëndësishëm, ai është momenti i ditës së kiametit që quhet dita e mizanit, që quhet dita e peshorës, që quhet dita e hesapit, që quhet dita e kalkulimit. Dhe kjo ditë dhe ky moment është pjesë e besimit tonë. Zotë nuk mundesh me qenë musliman nëse nuk e beson këtë moment. Dhe kjo është një prej momenteve më të rëndësishme, është një prej momenteve më të cikletafta pas urës së siratit, dita e mizanit. A dit do të grumbullohemi gjithë, a dit para këti mizanit të madhë, që na nuk dim ose dim shumë pak, nuk mund të parafitirojmë se si do tjetë ki mizan. Para këti mizanit do dalim gjithë, andaj sa ma shumë e besojmë këtë mizan, andaj sa ma shumë e njohemi këtë mizan, andaj sa ma shumë jetojmë me këtë mizan, në mizanet dhe pazarlëqet e dunjas tonë të jetës e shkurt, do t'jemi shumë ma precis, do t'jemi shumë ma vigjilen, do t'jemi shumë ma vetëdijshëm, dhe në momentin që na e harojmë këtë mizan, në momentin që neve nuk na intereson kjo mizan, mizanet e dunjas do t'na dalashiten, pazarlëqet e dunjas do t'na hecin nga mbrapsht, pazarlëqet dhe hesapet dhe kalkulimet e kësaj i dunjaje do t'jenë dalash dhe do t'jenë në disfavorin ton. Andaj, na si musliman, që e besojmë këtë dit dhe e besojmë këtë moment, që quhet momenti i mizanit, duhet neve na intereson se çka do të ndodhë në këtë dit, çka do të ndodhë në këtë moment, si do të te i kalojmë këtë situatë dhe këtë moment, ai cili e te i kalon në faqebardh, lumë për atë, dhe ai cili e te i kalon faqezi mjerë për atë. Mësë miri që na shpjegon këtë ditë është Rabbul Alemin. Mësë miri që na i shpjegon këtë moment është ai cili e ka kriju këtë mizan. Ai cili e ka dërgu pejgamberin alejhiselam, i cili pejgamber me gjuhën e tij i flet fjalët e Rabbul Aleminit dhe na i shpjegon mënyrën më thjesht se çka është ky mizan që ne të mos e harojmë, që mizanet e dunjas të jenë sakta, që mizanet e dunjas dalmi faqebardh dhe ta përfundojmë këtë dunjë faqebardh. Allahu tha në surën Anfal, "Wal waznu yawma idhin al-haq." Ky mizan është i vërtetë. Ky mizan është i drejtë. Nga ky mizan nuk mundet me hik askush. Në këtë mizan nuk ka ndërmjetësim. Në këtë mizan nuk ka fuqi. Në këtë mizan nuk ka të njohshëm. Në këtë mizan nuk vjen parasysh pasuria jote. Wa nadau mawazin al-qist bil-haq yawm bil-qist li-yawm al-qiyamah la tudlamu nafsun walau kana mithqala habatin min hardelin atejna biha, wa kefa bina hasibin. Në atë ditë Allahu thot, do t'i vëndoj mizanin, do t'a vëndoj mizanin me precizitetin më të madh, në ditën e logaris, në ditën kur do dalmi para Allahu të madh, la tu dhlemu nefsun sheja, as njanit nuk do t'i bëhat pa drejtësi, as njanit nuk do t'i peshohet për hatër, ولو كان مثقال حبة من حردل لأتينا بها اذا نسا اش puna sa grimca nëse as puna jote që e ka madhështinë sa madhësia e kokrës së Misrit
unë do të sjeli në peshorën dhe mizonin e ditës kiametit. O kefa bina hasibin, na mjafton neve në atë ditë që t'jemi logaritës më të mirë dhe më të saktë. Ky vend dhe ky moment është i vërtetë. Ky moment neve na pret. Këtë moment Zoti e ka kriju për neve. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çfarë mizon është? Cila peshore është? Peshore e pazarit ton, peshore e tregjeve tona, kalkulimet tona që i bëjmë jetën e kësaj dunjaje, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na dit kur do ta vendon Allahu këtë mizan, a dini sa është madhështia e kësaj këtij mizanit, do ta ketë kapacitetin që ta peshon tokën dhe qiejt. Do ta ketë kapacitetin dhe madhështin, ta peshon tokën me madhështin e saj, dhe ti peshon krejt qiejt që Zoti i ka kriju. Kur ta shofin melaqet e Zotit, do të thojnë, o Zot i madh, kjo madhështi qenë ka shumë e madhe, qenë ka shumë gjigant, o Zot i madh, për ka ne ki kriju këtë mizan, o Zot i madh, për ka ne ki kriju këtë peshore, Allahu do të përgjigje dhe do të thotë, e kam kriju këtë mizan për khalkin tem, për robin tem. Qka do të thojnë melaqet? O Zot, ma abednake haqqa të abudik, nuk të kena adhuru qatë sa duhet. Kur ta shofin me laqet këtë madhështi të mizanit, do t'i thojnë Zotit, o Zot, s'të kemi adhuru qatë sa duhet. Me laqet e Zotit, që asë njëherë nuk e kanë mëkatu Zotit, gjithmon e kanë adhuru Zotin, asë njëherë edhe mëkatin më të vogël nuk e kanë ba. Ta parashtrojmë pyetjen na, dhe ta pyesmi na vetë vetën, dhe t'i themi vetës na, kur do dalim para këti mizanit, kur do ta shohim këtë madhështi këti mizanit, a thu valë qka do të thojnë ana me mëkatët tonat shumëta dhe me jetën tonë shkurt. Me mëkatët tonat shumëta dhe me jetën tonë shkurt. Qka do të thojmë na? Nëse me laqët kanë me thonë këtë fjalë shumët madhe, atër na, qka do të thojmë na? Qfar sikleti na do të kemi gjematin dëruar? Andaj këtë mizan nuk duhet me haru prej mendjes tonë, se për çdo ditë jemi më afër edhe më afër. E kanë tregu komentatorët e Kur'anit. Nuk jemi të tregu pralla, por jemi të tregu një realitet që është pjesë e besimit tonë, është pjesë e imanit tonë. Nuk mundemi me qenë besimtar nëse nuk jetojmë me këtë mizan. Nëse nuk jetojmë me këtë mizan, mizanit e dunjas do të jenë të dallashitura. Mizanit e dunjas do të jenë të ngatrurme. Andaj këtu është qëllimi pse Zoti neve na i tregon këtë mizan. Nuk është vetëm thjesht informat e thjesht për me kalu si informat dhe si teori. Komentatorët e Kur'anit thënë, Davudi a.s. kërkoj për Zotit që t'ja tregon realitetin e këti mizani. Dhe kure pa Davudi a.s. u alivanos, pejgamber i Zotit, u alivanos e humbi vetë dijen. Edhe pasi që u këthjel, thë o Zoti madhë, kjo mizan dhe kjo peshore qenë ka shumë e madhe, kurse punë tona janë shumë të vogla, qysh do të rëndojmë peshoren e veprave të mira në këtë mizan shumë të madhe. Punët e tona janë shumë të vogla, gjunat e tona janë shumë, o Zoti madhe, qysh do të rëndojmë peshoren e veprave të mira. Allahu i madhe tha në dëgjoni. Këtu është ajka e kësaj teme në hutbën e gjuma. Allahu i madh i tha Davudit a.s. O Davud, nëse unë knaqem me robin tem, nëse robi jem arin knacin teme, unë do të peshoj dhe do të rëndoj peshoren e veprave të mira të robi tem me punën më të vogël, nëse është edhe sa grimë të atomit, edhe nëse është sa kokra e hurmës, nëse puna jote është ka që vogël, s'kaj skimat madhe. Mirë po, ke jetu në knacin e Rabbul Aleminit, në këtë peshore gjigante, unë do të rëndoj peshoren e veprave të mira. Si të arim knacin e Zotit? Si të arim knacin e Zotit që dalmi faqevar në mizanin e Rabbul Aleminit? E para, për më arit knacin e Zotit dhe këtë derë du të kemi, me këtë gale duhet me jetue, dhe për këtë na duhet mu si kletav shumë, për më arrit knacin e Rabbul Aleminit, duhet me qenë në rënd të par i sinqert, në fjallën më të madhe, La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Kjo fjallë do të rëndon mësë shumë ti peshorën e veprave të mira.
por me kusht të jesh i sinqert, dhe sinceritetit jetë maksimal që mund është me ba në fjallin më të madhe dhe më me pesh, për cilën fjallë Zoti e mban tokën, për cilën fjallë Zoti e mban qjelin, për cilën fjallë Zoti i thot djelit me lin nga lindja dhe i thot djelit me lin nga perendimi. Dhe kjo fjallë kur të përfundon dhe kur të hupet nga toka e Zotit, do të ngatrohet dhe do të tolovitet kjo dunja. Andaj me këtë fjallë me cilën Zoti neve na ka begatu, të mos bojmë dalavera. Me këtë fjallë me cilën Zoti na ka garantu lumturin dhe knasin e jetës kësaj dunjaje, dhe na i ka garantu gjennetin e ahiretit, të mos bojmë hajgare dhe të mos bojmë dalavera, por të jemi të sinqertë, me cilin sinceritet e fitojmë knasin e Rabbul Aleminit. Në rënd të ditë, për të arrit knasin e Rabbul Aleminit, dhe për dalë faqebar në mizanin e ditës kiametit, duhet të krijmë obligimet e Rabbul Aleminit, që janë ndër minimale, dhe obligimi më i madh pas fjales La ilaha illallah, është iqamatus salat, falja e namazit. Dhe ajo që më shumë ti ka me peshur në peshorën e veprave të mira është namazi, sepse falja e peskove të namazit Allahu e ka bo me herë 10. Ai që i fal peskot e namazit mbrenda ditës llogaritet sikur se i ka fal 50 kohë kashi Rabbul Aleminit. Po ta pyesni vetë, po ti pyesni edhe ata që i kemi për rreth, ti pismi shokët e tonë, ti pismi miqët e tonë, ti pismi ata që i njohmi dhe që nuk e falin namazin, a thuval me qka do të arandojnë peshorën e veprave të mira. Dhe e treta me cilën do të fitojmë knasin e Rabbul Aleminit është sjellja e mirë. Është sjellja e mirë dhe edukata e mirë nda njani tjetrit. Ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, athqalu shay'in fi mizanil abdi jaume l'kijame, husnul khuluk. Ajo që ka mësë shumë ti ka me peshu, në peshorën e veprave të mira, është sjelja jote e mirë, është edukata jote e mirë. Andaj gjemati ndëruar, e lusë Zotin e madhë, që në rend të parë, Allahu i madhë neve të na udhëzon, Allahu i madhë neve të na mundëson, që të jetojmë me sinceritetin më të madhë të mundëshëm, në fjallin La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Allahu të na mundëson që namazin ta falmi me përkushtu e shmëri, ta falmi me sinceritet, jo me formalitet. Të jetë namazi ai për cilën Zoti ka thonë inna salate tenha anil fahsha i wal munker, me të vërtet namazi i cili falet me shpirt, me të vërtet namazi i cili falet me përkushtim. Ky namaz njeriun e drejton për çdo ditë, ky namaz njeriun e kompleton për çdo ditë, dhe jo të jetë e kundërta, ta falmi namazin, por t'i bëjmë gjithat këqijat, ta falmi namazin, por të mendojmë më ketë se djalli, ta falmi namazin dhe t'i bëjmë veprat më ketë se shejtani, ta falmi namazin dhe dalmi prej qenjes ton njerëzore, ta falmi namazin dhe të mjaftohemi me namazin, duke mashtru vetë vetën se mjafton vetëm t'i bëjmë sejdë Allahut formalisht. Jo, tjetë namazi jonë me shpirtin tonë, tjetë namazi jonë me zemrën tonë, tjetë namazi jonë elementi kryesor i cilin na regulon, na vetëdison dhe më na mundëson të jetojmë faqebarë. E lu Zotin e madhë që me sjellën tonë dhe me edukatën tonë të jemi ata besimtarë që do të reflektojmë pozitivisht dhe sjellëja jonë të jetë ajo që do të peshon dhe do të rëndonë peshorën e veprave tona në ditën e llogaris. E kulu kauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.